Protesta e së martës organizuar nga opozita ka qenë temë diskutime të ndryshme nga opinioni i gjerë publik. Edhe qytetarët të Shkodrës kanë dhënë mendimet e tyre mbi protestën e realizuar dhe sulmet ndaj bunkerit dhe Ministrisë së Mbrojtjes. Njëra nga pikat që persona të ndryshëm i bashkon është protesta paqësore dhe kundërshtimi me forcë i dhunës në të tilla marshime. Karshibuc, jo për ashtu, karshibuc më së bashku. Protesta bën tonë, tonë shtetit i buc. Po jo kështu. Protesta është se janë njerëz ty dek thush. Nuk duaj ban, nuk duaj shkonde, se kishte pas edhe dame, edhe thyrje, shkatrime, duqane. Për mua është normale, protestat zakonshme, por unë menej që atje për gjamat. Protest kërkojmë, dakord, ne jemi do më tënë se je fukar lajke që ishtë po. Ti kërkojmë me urtësi gjera, ti është duke bërtitur, duke hedhur gure, duke... Protest jashtë standardeve tanë demokratike. Ti, funken me gjama, së dërinje janë të dekë rrugash. Rinia natë nishit. Ku do panoj lësat? Nuk do tjetë mërë. Do tjetë si gjithë bota mërë burë. Dila ti, rri, ke me najmë, mas me thije. Këtë ko? Sa është e poplët e jo. Nuk është e diramës. Nuk duhet thejnë, nuk duhet të prishin. Në shqiptarët nuk din në ryshe. Si që pa, fatmirësisht nuk pati asnjë konfrontim fizik midis policisë dhe protestuesve, ndërsa ju vuzjarri bunkerit të ri, protestues qëlluan drejt godinës së Ministrisë së Transporteve, duke shkatruar thuajse gjitha drejtaret e katit të parë dhe të dytë. Për më shumë se një orë, protestuesit kanë qëlluar me shufra hekur mbi bunker dhe ndihmuan zjarrin nga brenda me shkopi dhe rrota automjetesh. Dëmtimet e këtij marshimi nuk i shpëtuan as Bashkimit Evropian dhe ambasadës amerikane, të cilët theksonin se dhuna nuk është një mjet i pranueshëm për të shprehur mosmarrveshjet.